Dhe do vim të këndi njoftimeve, u kam thënë gjithmonë këtu, kur vini jo vetëm për të qeshur, por këtu do informojni për gjërat cilat nuk i meni dot në përmjet medjave të tjera. Pra vetëm në Alpazar mund të dëgjoni për shumë dhe fjala. Njoftimi i rëndësishëm, këtë ju që një salë dhe telespektatorët, unë nuk kam i lirë me të them datën 2 mars beslidhjen e Lezhës, as beslidhjen e Krujës, por njoftojnë të gjithë qytetarët dhe sidomos fshatarët e interesuar, se shesin pasaporta dhe viza falso për të gjitha shtetet e Evropës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shënim, malli është i cilësisë së lartë dhe është kontrolluar nga Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit. Adresa ku shkërkon gjen. Dhe e fundit, ftesë për të gjithë ata që do vinë këtu si punëtor në Shqipëri, nga Afrika, Bangladeshi dhe Kina. Janë të mirëpritur sepse Shqipëria është i vetmi vend në botë ku rrogën e ke 450.000 lekë, mund të harxhosh 700.000 lekë dhe të teprojnë 2.000 lekë për parë xhepi. This is our Albania. Miracle.